Oh, mir geht das so dreh. Lass los. Ah. Kuje. Ja, Tia. Hadi, hadi bir şey yiyelim, hadi. Po jo, jo, se nuk ndohet taksi. Allah hile kënë mani kong, posh zotet. Hajt, lev më zbaj gore, kënë mani kong, hajt. Jo, hajt që jo, vetë sa kesh të të nguqës du, hajt e kënë mani kong. Po prit se e rësjet, Rolal. Po hajt vesh një kong. Po mrapa se kam dalë erë për intervista. Po hajt fol, unë. Thasht të intervistoj dhe taksit si pjesë shoqërisë. Po, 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 anë një shumë, një shumë. Qar ditë është sot? Sot është të të morsi. Bravo, je talentuar. Qa me ndonë ju për femrat? A di që shumë puna e femrave, si taksistët. Qysh jetu nejtë mas miri, ki qef me qitë një tur. Edhe pa u nalë heqë, pa u lodhë, ki qef prap me qitë turën tjetër. Edhe kur së ngjesh? A që shtu ajo?